Tak, się odbyła, że shumë e dukshme numri reduktuari i personave, edhe pse ka akoma punë për të bërë. Janë 37 shërbime të institutit që janë online nga 1 janari, prej të cilave 19 shërbime pa dokumenta. Ndërkohë në qershor kemi edhe 15 shërbime të tjera dhe besojmë që realizojmë gati 90% shërbimeve online. 149 dokumenta i realizojmë ne. Pra nuk ka nevojë asnjëri nga kërkuesit të shkojë të marrë dokumenta, kryesisht tatimet, dhe do t'i marrin punojësit tan. Dhe është e dukshme, nuk si kemë dhe më i punët nga një janë. Aktualisht nga shërbimet e një janari, tre dokumente janë me mërë dhe merën me një herë, dhe ka një përdorim rreth 57.000 në vit, që do të thotë kursim dhe 600 ditë pritje në sportel. Vërtetimet e pritje qershorit që sa po tha ministrja kanë përdorim 25.000 në vit, rreth 460 pritje që kursejnë. Keni është agjësia kërësorë që në ekipë pak në programë në rëmërës, ja në fërët së përdej në pak në pasë të sashe dhime në tjera, kërë që e qëndë të vëtetime, dhe cilat e kemë transferuar përshkak, e kemi pasur një ambient tjetë përshkak që të shëtë dhe minë qytetarë, të gjithë vinë aplikojnë me numër që bajë numër radhës, kemi të sa goca që kemi iPad, që në rast ku nuk kanë kaun në Albania u atë, para fa kisë gocat të tjede dhe këtu. Një pjesë e të gjithë vetë në përmarë një shëpim, një pëtime, shëse informacion, kemi dhe një nga përmese më të vjetë që vjep informacion që të mështë në radhë, dhe pasaj të gjithë sportelet janë këtu, i asistan që jetarët për të aplikuar. Ne i kemi sportelet i kemi unikë dhe për shdollë i shëpimi që ne ofrojmë, i bën një nga punës e tonë. Në qëse aplikon për pjesa të qeje familjarë, suplementarë të gjitha, e gjendë të gjithë gamën e shërbime, e gjendë të trupëzuar të një sportel dhe goncat janë të trajnit. Këtët e para ka që një grupë si pa imaginushëm, dhe edhe ishim së bashku me vajzat të cilat ishim në iPad-et e tyre, afër të gjithë kërkuesve për të lehtësuar edhe aplikimin dhe havin e e-mailit, sepse edhe kjo duket pak e vështirë, e pa mundur, por është e mundur, sepse faktikisht të gjithë të rinj që të rekalojnë të proces mendimën dhe supportin e çdo sportelisti cili u duplikua javën e parë, dhe sot e shikon që është në fluksin normal dhe të kohë. Është një proces që sidomos për ISSH-n është pak më i vështirë për personat e cilët aplikojnë, por është me brenda javës së parë që është deri në vit tjetër mjaft për të vetë, ose aplikoni një vit, prisim një tjetër që të mirim letrat. Tani rrofshi për këto lehtësime që na keni bërë. Ju faleminderit. Zonja Jeton Greqi edhe ka ardhur në një vit të tjerë në shtes, pas kësaj paraqitet dhe online, nash që mund të bëjnë nga Greqia dhe jo më duke ardhë në Shqipëri. Si që ministre e shërbimet janë nga më të vështirë, po kam të duke i fejtë në Shqipëri. Në rrë asë si janë ndryfuar që të tarë dhe si e kanë së përduar ka që model të Në fakt, edhe asistenca nga punasën të kërëm qita përësës që jemë pari të të profesion dhe njërën në dhja zakonështë një në gjithë problematika që hasën të që nështë parë për profesion dhe janë edhe gojem në sensin e e pritjes së qytetarëve, sepse në njerë vinë dhe personat cilat janë edhe të gjithuar dhe nga sikletet e tjera dhe vinë të dhe kërë për të gocët janë të vërtet heroina dhe kemi dy probleme. Një është problemi i dokumentacionit me të ISSH-s dhe tatimeve. Dhe duke menduar që këtë dokumentacion ne sigurohet për ta, ishim një pjesë shumë të rëndësishme të barës ankesave, në qëse më leoni të atëm. Pjesa tjetër ka të bëjë me dokumentacionin që kalon në për procese aplikimi, dhe kjo është një proces që të vazhdoj të jetë online, se kërkohet një analizë më të Në faktë të pishjut, shumë rëndësishme të dokumentacionit të bërësës. Janë 102 dokumente që hiqen nga ndërvetimi mes institucioneve. Nuk i kërkojnë me qytetarë, vetëm 49 janë dokumente që i kërkojnë. Ne kemi kërkuar që par dje që të përdorim sistemin qëndror të skëmijët elektronikë të dokumente të qime. Tani, shumë, në basë një periude të bërë,
do vi vetëm për do vi vetëm për asistencë. Ja ata që nuk kanë dalë, ata që nuk janë pasur ndonjë Në një vëndë, Çerek shekulli nuk mendoj njëri të bëj reformë në drejtësi. Tani reforma drejtësi për gjohë mundër, dhe të gjohë në mundër. Reforma drejtësi për bëhet, por do koneve. Se të gjithë pa i pastrimi mafë që nuk bëhet do të sabë mjësët, e para. E dyta, nuk jemi në komunizm, jemi në demokraci, kështu që pavarësisht gjithë hoqësive që bëna ta, nuk e kemi në drejtën të ndërhyjmë me forcë në punën e tyre. Është reforma, pastrimi, ndërtimi institucionet të reja, garantimi që ata që do të mbeten aty do të jenë njerëz me integritet, që do të sjellë këto që kërkojmë ne. Ndryshe nuk po, s'ka një informim. Zoti kryeminist, unë kuptova tani do marrë vesh të vazhdoj punën. Jo, do të thotë një gjë do të thotë, jam drejtuar me një letër ka një 15 ditë dhe një nga direkt ja, edhe këtë ditë më ja mund, edhe këtë punë reformës unë jam një nga mbështetësit shumë të zgjat. Po, do durim. Do durim. Do durim.
Gjështin do të kërëgjojmë edhe të ozërë. Dhe një aplikim online. Mirëdita. Si për shkon aplikimin? Shumë mirë, shumë. Jeni informuar për pjesën e online-it? Dhe mund të bëni dhe vetë? Ashtë të bëtë vetë, pa tjetër. Tani këto radhat e gjata që e mësuar, do mbarojnë. Tani këtu ne po ju asistojmë që ta shikoni si bëhet. Gjitha jo, gjithë këto këtu, ju e dhe e dje, shikoni t'i meri të zyrë më zyrë, nuk do t'i meri më ju, do i marim ne për ju, pra, punoj se shtetit do bëjnë dosit tuaja, ju thjesht nga shpia, me nipin, me mbesën, me komshion, maksimumit e posta, qofse dikur s'ka, bërni aplikimin edhe merni përgjigje. Tërë punën që ju e keni bërë dhe tani, i këte, ajde ande, i rikë më e radha, dhe bëjmë ta gjiran aty, dhe juve do rini vetëm në pritje. Të më zgjatën shumë me do pritje. Do? Që pritja dhe më të mësit shumë e gjatë. Si të mësit shumë e gjatë? Me të më të pritje dhe më pak. Morës do vini fare këtu? E jo këto, por në edhe në shpi. Në shpi në vini si pas afatin të gjorë. E ti, e ke afatin x. Afate janë, po kur vjen puna pasaj. Êshtë, tani është kolaj, sepse janë të tëre në kompjuter, edhe ti vetë nga shpia do mu të ndjekësh. Pasi aplikon, ti mu të ndjekësh. Ku e ke... Dhe në momentin që të vjen, që vjen data për të marrë, ti do të marrë. Po, kështu edhe lapidar do të bëjmë. Kështu edhe lapidar, falim deri shumë. Vazhdoni punën se e nis, vazhdoni punën se e nis. Madhe në shumë të punë, në në qëtë të shumë të shumë, në në menjë më të timë, në në të të gërë, që partë, e grupa në shumë të shumë, më shumë të shumë, më të të gërë në rusë, ha? Në jam pensin në vetë, e ka marë në vetë, sa ha, në dhe të vendosë me, si ma sërë në vërë. Ta të torë nëse që ka të gjëra punë, zërë punës, në të jetë pasur regjistrove të të ko, do të regjistrove sot që jetë pa punë, do të gjithë në kësipi. Do të asjelim në për jo. Me këto po mërë. Dakor, do keni më në këto. Këto, letra, nuk do keni më jo. Jo i shala, s'ka i shala. Në barimi, më s'ka përbjëdhën, se i kemi kërkuar. Do keni më nga këto, juve direkt, vetëm kompjuter, edhe do pristin, këtë i për një gjithë.